Përshëndetje dashur nxënës, ne sot do shihemi me lëndën e ekonomisë dhe pikërisht me temën elasticiteti i kërkesës. Konceptet kryesore që do të njemi sot kanë të bëjnë me elasticitetin e kërkesës, me konceptin kërkesë elastike, kërkesë jo elastike, kërkesë plotësisht jo elastike dhe kërkesë plotësisht elastike. Le t'i shohim me radhë dhe t'i analizojmë në mënyrë konkrete. Mësimi që do marrim sot është elasticiteti i kërkesës, i cili tregon realisht apo shpreh reagueshmërinë e sasisë së kërkuar ndaj ndryshimit të çmimit të një malli dhe kjo shprehet me formulën e D, pra elasticiteti i kërkesës, cili shpreh pra përqindjen e ndryshimit të sasisë së kërkuar të QD-s përmbi përqindjen e ndryshimit të çmimit. Çfarë do të thotë kjo? Për të shprehur elasticitetin e kërkesës, ne duhet të kuptojmë që çdo ndryshim në çmim do të reflektohet në ndryshimin e sasisë së kërkuar të një malli. Dhe forma kryesore, të cilën ne aktualisht e njohëm në një formë të tillë, pra të zjeruar, e cila është pra delta Q, do të zbërthejt Q1 minus Q0 për mbi Q0, dhe delta P, P1 minus P0 për mbi P0, pra me ndryshime e çmimit. Herë në qindë. Për ta specifikuar më qartë, ne do të shikojmë realisht shembuj konkret të këtyre ushtrimeve, të cilat do të na tregojnë në mënyrë konkrete se çfarë kuptojmë me elasticitetin e kërkesës dhe me vlerat reale që marrin ato, pozitive apo negative. Por këtë le ta shikojmë në mësimet vijuese, ku ne do të shikojmë pra realisht edhe ndryshimin mes elasticitetit të kërkesës dhe elasticitetit të ofertës. Konkretisht, ne shikojmë që elasticiteti i kërkesës pra lidhet drejt për së drejti me ndryshimin e çmimit. Matja e më parshme specifikon të realisht ndryshimin e elasticitetit të kërkesës në varësi të çmimit si pas asaj që ne quanim pra pikërisht elasticiteti klasik apo matja në mënyrë klasike, ndërko kemi dhe një mënyrë tjetër e cila specifikon matjen e elasticitetit si pas pikës së mesit apo si pas elasticitetit zonal. Formula e cila paraqet këtë ka të bëj pikërisht pra me ndryshimet me edën pra, e cila ka të bëjë me ndryshimet e sasisë së kërkuar përmbi ndryshimet e çmimit, por gjithsesi, duke qënë se tashmë vlerat realisht nuk janë të vogla, por pasurohen pra logaritjet e ndryshimeve relative i referohen vlerave shumë herë më të madhe të ndryshimit të tyre, ne për këtë matur këtë elasticitet do të na nevojitet më shumë pikërisht metoda e dytë, që është metoda e pikës së mesit, e cila deltën Q pra mund ta identifikon me ndryshimin Q2 minus Q1 për mbi Q2 plus Q1 pjestim për 2, pra me mesatarën e deltës Q, dhe gjithashtu delta P, P2 minus P1 për mbi P2 plus P1 pjestim për 2. Pra elasticiteti zonal tregon në mënyrë më të përmbledhur, ndryshimet ndërmjet vlerave fillestare dhe vlerave të ndryshuar në lidhje me elasticitetin. Le të dalim tek lakoret e elasticitetit, pasi në këtë mënyrë ne do njohim më qartë konceptin e elasticitetit dhe do ta specifikojmë më pas në formula dhe në shembujt e paraqitur. Në lakorin e parë, un kam pasqyruar një produkt i cili, po ta shikoni, është realisht grafikisht është i paraqitur në mënyrë grafike disi më pjerët për të specifikuar këtë lakore kërkese si jo elastike. Pse themi që kjo lakore kërkese e paraqitur në grafiku në fjalë është jo elastike? Për arsyen e vetme, sepse po të shikoni nëse ne marrim një pik X dhe Y brënda kësaj lakore, ne shikojmë që në rast se çmimi do të rritet nga P1 në P2, sasia do të ulet nga Q1 në Q2. Vetëm se ndryshimi i çmimit, edhe pse mund të jetë në një sasi kaq të madhe, do të sjellë një ndryshim dhe një reagim fare të vogël të sasisë. Shikojmë sa pak ka ndryshuar sasia në varësi të çmimit. Kjo sepse produkti për cilin ne flasim është një produkt jo elastik, që do të thotë pavarësisht ndryshimit të sasisë, reagueshmëria në lidhje me produktin, reagueshmëria e konsumatorit pra në lidhje me produktin, në këtë rast është shumë e vogël. Ne mund të themi që produkte të tilla jo elastike kemi shumë, por kryesisht janë ato produkte të cilat ne klasifikojmë si produkte të domosdoshme. Për shembull, në rastin konkret, nëse rritet çmimi i bukës, sa do të rritet çmimi i bukës, ne shikojmë përsëri që sasia në lidhje me blerjen e bukës, përsëri aty do të ndryshojë fare pak,
për vetë arsyen sepse buka është një produkt i domosdoshëm. Marim rastin e dytë, pas të dalë në konceptin ku kemi të bëjmë me lakoren pra e kërkesës që është elastike, unë do të specifikoj që ED-ja është më vogël se 1, nën kupton që produkti në fjalë është një produkt jo elastik. Ky është grafiku i paraqitur dhe këto janë vlerat të cilat ne do t'i specifikojmë tek ushtrimet e mëvonshme. Shikojmë realisht në grafikun e dytë. Në grafikun e dytë ne vëmë re që ndryshimi i çmimit nga çmimi 3000 deri në çmimin 4000 ka bërë që lakorja e kërkesës të jetë lakore më shtrirë sesa në rastin e parë. Dhe kjo tregon pra që produkti për cilin e flasim është një produkt elastik, sepse, si që thash, në qovë se çmimi ndryshon nga 3000 në 4000 lek, ne shikojmë që sasia aktualisht do të ullet nga 4 në 2, por do jetë një ndryshim shumë i madh kontrasti ndryshimit të sasis në varsit të çmimit është shumë i madh. Pra, konsumatori në momentin kur çmimi produkti do të rritet, do të reagoj shumë dhe do të ulli sasin e kërkuar për produkti në mënyrë të menjëhershme. Pra, në rastin e parë, ne shikojmë që ED-ja është më e madhe se 1, produkti në fjalë pra është jo elastik, dhe po ta vini re, siç e tham, pra lakorja e kërkesës është pikërisht më pingul në lidhje me produktin. Në rastin e dytë, shikojmë që lakorja e kërkesës do jetë më e shtrirë dhe produkti për cilin flasim pra do të shprehë reagueshmërinë i cili në lidhje me çmimin është një reagueshmëri më e madhe, ne vëmë re që çmimi nga 3000 në 4000 lek do të rritet. Por ndërkohë sasia në lidhje me këtë produkt do të ulet në mënyrë të menjëhershme, kontrasti do jetë shumë i madh, pasi konsumatori do të reagojë menjëherë me rritjen e çmimit të produktit. Kjo mund të ndodhë sepse produkti në fjalë mund të ketë mallra zëvendësues ose mund të ndodhë për vetë faktin sepse produkti në fjalë është thjesht një produkt elastik dhe elasticiteti është më i madh se 1 dhe tregon pra realisht që kemi të bëjmë me produkt elastik. Në përgjithësi, të dy lakoret tregojnë pra realisht në mënyrë të përmbledhur që lakorja e cila është më e pjerët konsiderohet si lakore me kërkesë për produktin jo elastik, ndërsa lakorja e cila është më e shtrirë klasifikohet në rastin konkret për të treguar që produkti është elastik. Dalim më tej. Në grafikot e paraqitur ne shikojmë që me ndryshimin e çmimit, çmimi shkon pra nga P-ja në P1, pra me ndryshimin e çmimit ose rritjen ose uljen e tij, ne vëmë re që reagueshmëria është pothuajse e njëjtë në ndryshimin e sasisë. Në qoftë se çmimi do të ndryshojë me 20%, do të shikojmë që edhe sasia do të ndryshojë me 20%. Pra, kjo sepse produkti në fjalë është me elasticitet njësi, i cili ndryshe do të thotë ED-ja është e barabartë me 1. Në grafikun tjetër ne kemi konkretisht të paraqitur një ndryshim të produktit, i cili një ndryshim pra të çmimit të produktit, i cili do të pavarësisht ndryshimit të çmimit nuk do të ndikojë absolutisht në sasi. Dhe kjo për arsyen e vetme, sepse elasticiteti për cilin e flasim është pra ose produkti për cilin e flasim është me elasticitet plotësisht jo elastik, që do të thotë edhe pse çmimi mund të rritet apo mund të ulet, reagueshmëria e ndryshimit të sasisë nga konsumatori është zero. Pra, ai nuk reagon absolutisht fare. Në këtë rast, unë mund të marrë ilaçet, të cilat pavarësisht rritjes apo uljes së tyre, konsumatori është destinuar t'i blejë në sasi të caktuar dhe të mos reagojë fare në varësi të ndryshimit të çmimit të tyre në treg. Më pas marrim elasticitetin e fundit, i cili është specifikuar si plotësisht elastik. Në figurën e paraqitur, ne shikojmë që në rastin konkret, ajo grafiku i kërkesës është i paraqitur pra paralelisht me lakoren e sasisë, me sasinë e kërkuar, për të pasqyruar në mënyrë konkrete që elasticiteti i kërkesës është i barabartë me infinit. Kjo për vetë faktin, sepse pavarësisht në rastin konkret të sasisë, çmimi mbetet i pandryshuar, ose edhe pse çmimi nuk ndryshon, kemi një rritje apo një ulje të sasisë në varësi pra pikërisht të kërkesës që ka konsumatori për produktin. Themi që produktet të tilla mund të klasifikohen në varësi të periudhës kohore, për shembull mund të rritet kërkesa për produktin në fjalë edhe pse çmimi akullores mund të mos ndryshojë as në dimër as në verë, mbetet pra çmimi fiks, por në të njëjtën kohë kërkesa për produktin mund të rritet apo si sasi, pra mund të rritet apo mund të ulet
në varësi të preferencave dhe shijeve të konsumatorve. Le të argumentoj me radhë faktorët që ndikojnë elasticitetin e kërkesës. Faktori par ka të bëjë me numrin e mallrave zëvendësues, që do të thotë, sa më shumë mallra zëvendësues që të ketë një produkt, aktualisht aq më shumë elastik do të jetë produkti dhe anasjelltas. Pra në rastin konkret, do jetë pikërisht në mënyrë grafike paraqitur lakorja elastike e cila ishte më e shtrirë. Faktori dytë ka të bëjë me mallrat e luksit përkundrejt mallrave të domosdoshëm, që do të thotë, realisht mallrat e luksit në një formë apo në një formë tjetër, në momentin kur çmimi i tyre do të rritet, aktualisht konsumatori do të reagojë. Ndërkohë që dhe mallrave të domosdoshëm, reagueshmëria e konsumatorit është shumë herë më e vogël. Pra, pavarësisht ndryshimit të çmimit të këtyre produkteve në treg, ai nuk do të reagojë në lidhje me produktin, kështu që tek mallrat e domosdoshëm, në rastin konkret do të jetë produktet pra në fjalë për cilën ne flasim janë jo elastike, ndërsa tek mallrat e luksit grafikisht paraqitja tregon se produkti në fjalë është elastik. Faktori tjetër lidhet me përqindjen që zë shpenzimi një malli në buxhetin ton. Që do të thotë, në qoftë se përqindja që zë shpenzimi mallit në të ardhurat apo buxhetin ton është më i madh, atëherë themi që ne si konsumator do të reagojmë në momentin kur ndryshimi i çmimit do të reflektohet në treg. Pra realisht, në qoftë se ne marrim çmimin e makinave dhe shikojmë që çmimi i makinave nga 30.000 euro do të shkojë në çmimin 35.000 euro, detyrimisht ne nuk do të jemi të aftë dhe të gatshëm për ta blerë dhe në këtë rast ne do klasifikohemi si elastik, pra ne do reagojmë në lidhje me ndryshimin e çmimit sepse do të ndikojë tek buxheti apo tek të ardhurat tona. Ama në qoftë se kemi një shpenzim i cili është i papërfillshëm tek të ardhurat tona, sikurse mund të jetë në rastin e shkrepses apo të një stirolapsi. Çmimi i stirolapsit në treg, në momentin kur çmimi i tij pra do të rritet, duke qenë se çmimi është i papërfillshëm, mund të shkojë nga 5 lekë në 10 lekë, atëherë detyrimisht konsumatori nuk do të reagojë në lidhje me blerjen e këtij produkti dhe do të vazhdojë përsëri ta blej. Pra në këtë rast konsumatori është jo elastik. Faktori fundit është afati kohor apo mundësia e shtyrjes së blerjes. Si do të thotë, në momentin kur kemi dy produkte, presupozojmë kemi një operacion plastik që duam ta bëjmë për dëshirën tonë dhe një operacion apandisiti. Le të marrim konkretisht këto dy aspekte për t'i argumentuar se sa e rëndësishme është afati kohor apo mundësia e shtyrjes së blerjes së një produkti. Dihet që apandisiti, pavarësisht rritjes së çmimit të operacionit në treg, do të bëhet sepse është i domosdoshme dhe nuk ka mundësi shtyrje apo blerje të produktit në një periudhë tjetër të mëvonshme. Ndërsa në rastin konkret marrim operacionin plastik, të cilin ti mund ta bësh në një periudhë tjetër të mëvonshme, detyrimisht kjo e bën atë të jetë më elastik. Këto ishin në përgjithësi të gjithë faktorët që ne argumentuam, por për të përcaktuar në mënyrë konkrete, ne do të marrim dy shembuj të matjes së elasticitetit dhe konkretisht sipas të dy formulave, sipas formulës së parë, të cilën ne kemi specifikuar sipas pikës metodës klasike të matjes së elasticitetit dhe dyta që ishte sipas elasticitetit zonal apo pikës së mesit. Në metodën e parë, po të shikoni, ne kemi përcaktuar pra shembullin që thotë në tregun e futaperimeve të lagjes, çmimi mollëve ul nga 10 në 8 lekë. Shikojmë pra çmimi P1-shi është 10, P2-shi është 8. Ndërkohë që sasia e kërkuar u rrit nga 50 kg në 60 kg. Pra shikojmë që Q1-shi është 50 dhe Q2-shi është 60. Çfarë do të ndodhë me sasinë me elasticitetin e kërkesës? Në rastin konkret, ne do ta specifikojmë pra formula e dhëmbra tregon në mënyrë klasike. Shikojmë që delta pra elasticiteti i kërkesës është me ndryshimin në përqindje të kërkesës, delta Q dhën përmbi delta P. Dhe fillojmë që 2 minus që 1 përmbi që 1 herë në 100, për 2 minus për 1 përmbi për 1 për sëri herë në 100, bëjmë ndryshimet në tabelë si pas të dhënave dhe shikojmë që elasticiteti del minus 1. Të gjithë ekonomistët kanë rënë dakord që në momentin kur merë vlerë absolute, pra kur merë vlerë negative, do të futet në vlerë absolute, që do të thotë kjo minus 1-shi, do të futet në vlerë absolute, do të hiqet minusit dhe do të dalim me 1. Dhe kështu që në rastin konkret, elasticiteti në fjalë është një elasticitet i barabart me 1, që ne thamë tregonte kur ndryshimi në përqindje ishte të çmimit, pra është i njëjtë me ndryshimin në përqindje të sasisë. Në rastin tjetër kemi shembullin e sheqerit, të çmimit të sheqerit, thotë i cili ulet nga 6 në 4 lekë
për 1.6, për 2.4, ndërkohë që sasia thot nga çmimi 15 lek do të shkojë në sasi 25. Ne vëmë re pra që përsëri në këtë rast, sipas pikës së mesit, ne shikojmë që elasticiteti do të bëhet pra në mënyrë Q2 minus Q1, pjestim për Q1 plus Q2, pjestim për 2, pra është mesatarja saj, dhe gjithashtu P2 minus P1 përmbi P1 plus P2, pjestim për 2, mesatarën e P-s, dhe shikojmë që elasticiteti do të na dalë në vlerë minus 1.25. Thamë, fusim në vlerë absolute dhe është 1.25, që në këtë rast e doja do të dalim më e madhe se 1, dhe kur themi më e madhe se 1, në grafikot e paraqitur, kur e doja ishte më e madhe se 1, ne thamë që ishte elastik, dhe për ta paraqitur, kemi lakorën më të shtrirë e cila pasqyron pra ndryshimin e reagueshmërinë pra e sasisë që është shumë herë më e madhe se sa ndryshimi i çmimit. Shpresoj që konceptet e marrë të kenë qenë të qarta për ju. Uroj të shihemi orën tjetër. Mirupafshim.